Ju përshëndes nga qyteti Ballçit, jam vendosur në oborrin e gjimnazit të vetëm të këtij qyteti, të quajtur Dervish Hekali. Sigurisht do flasim për arsimin, konkretisht për pozicionin nën drejtorit, duke referuar udhëzimit numër 22 për emërimin dhe shkarkimin e drejtorëve dhe nën drejtorëve të shkollave, një peshë shumë të madhe luan edhe certifikata nga shkolla e drejtorëve. Në këtë konkurs për pozicionin nën drejtorit në gjimnazin Dervish Hekali, njëra prej konkurrenteve, pikërisht ajo që është humse në rastin konkret, e ka certifikatën nga shkolla drejtorëve. E megjithatë, pavarësisht që ka edhe më shumë pikë në konkursin vendosje, nuk ka mundur ta fitojë këtë pozicion, pasi pozicioni i nën drejtorit i është dhënë pikërisht konkurrentes apo mësueses pa certifikatën nga shkolla drejtorëve dhe më pak pikë në konkursin vendosje. Çfarë na thot drejtori i gjimnazit kur pyetet se pse ka zgjedhur si fituese mësuesen më pak pikë në konkursin vendosje? Si u vendos që të fitoj ajo që ka më pak pik? Në udhëzimin e ministrit arsimit nuk është shkruar që fitoni pari apo fitoni dyti. Nuk është shkruar kjo. Nuk është shkruar kjo. Po pse bëhet konkursi? Po bëhet konkursi për t'i dhënë mundësi konkurrentëve. Nuk është shkruar që fitoni pari apo fitoni dyti. Po pse bëhet konkursi? Po bëhet konkursi për t'i dhënë mundësi konkurrentëve. Pamiqja Pashok nuk e fiton dot konkursin. Duhet punë me ata juris. Drejtori bën intervistë të protokollohen nga sekretari. Po çfarë kriteri kishte kjo kandidaturë që fitoi? Pse fitoi? Tani intervista, mësuesi Arvisa Muçaj u përgjigj më sakt atyre pyetjeve që kanë qenë të njëjta për të dy kandidatët. Dhe e dyta, i duhet shkollës si mësuesi se kemi mësues tjetër fizike. Kemi një. Çfarë do bënit juve në rast se do ishit në këtë situatë? Unë do pranoj vendimin e drejtuesit. Ne luam pranë zyres vendore të arsimit para-universitar Mallakastër për të kuptuar se përse në gjimnazin e qytetit të Ballçit i vetmi është zbatuar ndryshe udhëzimi numër 22, pasi ka fituar një konkurente që nuk ka certifikat nga shkolla e drejtorëve dhe ka përfituar, ka mbledhur më pak pikë se konkurrentja tjetër. E në fakt përgjigja është kjo. Drejtori vendos në bazë të intervistës që ka shfilluar me kandidatin. Drejtori tha unë zgjodha tha këtë fituese, këtë tjetrën, tha sepse nuk ka mësuese fizika. Nuk është ky kriter, mendoj. Përgjigjet dhe përzgjedhjen e ka bërë drejtori i institucionit. Ati ja jep gjithë kompetencën, udhëzimi për të bërë përzgjedhjen e në drejtorit të institucionit. Preferencial, pra, sipas lëshimit. Jo preferencial. Preferencial bazuar në kritere. A ka një modul të pyetësori që do bënte kriteri, drejtori? Ka kritere. Po cilët janë kriteret? Se kriteret këtu nuk më tregojnë pyetjet që bën drejtori. Po pra, do zgjedhi 5 pyetje në lidhje me menaxhimin e institucionit. A ka një modul pyetësh? Jo. Nuk ka. I harton vetë personi që bën intervistën. Pas largimit të emisionit sot nga ambientet e gjimnazit Dervish Hekali në qytetin e Ballçit, duhet thënë që Vullnet Sadikaj, drejtori i këtij gjimnazi, me pafytyrësinë më të madhe, ka bërë presion kundrejt stafit pedagogjik dhe ky është mesazhi që ka dërguar. Drejtoria e shkollës do të fillojë me procedurat ligjore deri në ndjekje penale për punonjësit që tentuan të provokojnë drejtorin e shkollës, duke sjellë media në ambiente pa autorizimin nga institucionet e prore, duke hyrë me forcë, të merruar nxënësit, stafin e mësuesve dhe të gjithë punonjësit mbështetës të shkollës. Nesër do të mbledhet komisioni i disiplinës për të marrë në shqyrtim rastin. Nuk është mjaftuar me kaq, drejtori i gjimnazit Dervish Hekali, zoti Vullnet Sadikaj, ju ka bërë presion mësuesve dhe për ndjekje penale, por ne do të rikthejmë vëmendjen nëse drejtori vet e ka certifikatën nga shkolla drejtorëve apo jo. Keni shkollën e drejtorëve? Nuk ka rëndësi se çfarë kam unë. E kam. E keni shkollën e drejtorëve? E kam. E kam. Drejtori apo vet drejtori e ka shkollën e drejtorëve? Do të pyesni vet drejtorin. Nuk ka informacion zyrtar arsimor për këtë gjë? Jo. E kam. E keni shkollën e drejtorëve? Nuk besuam asnjërin pal, për këtë arsye ju drejtuam drejtorisë rajonale të arsimit para universitar Fier dhe na konfirmojnë që drejtori Vullnet Sadikaj nuk e ka certifikatën nga shkolla e drejtorëve dhe emërimi i tij është i përkohshëm. Ke shumë të drejtë drejtor, për sa kohë nuk e ke vetë certifikatën nga shkolla e drejtorëve, si mundesh të zgjedhësh një nën drejtoresh që e ka këtë certifikatë? E kam.
Zoti Mehmeti, ju kemi njohur me rastin që po ndjekim në qytetin e Ballçit, në gjimnazin e vetëm të këtij qyteti. Ajo që ka fituar më shumë pikë, që në fakt ka edhe shkollën ose certifikatën e shkollës së drejtorëve, ka rezultuar humbse, ndërkohë nga ana e drejtorit na thuhet që kjo gjë është bërë që mos mbetet shkolla pa mësues fizike. Duke zgjedhur kështu një kandidate pa certifikatën e shkollës së drejtorëve dhe me pikë më pak në konkursin me dosje. A është ligjore një gjë e tillë ndjekur nga ana e vet drejtorit? Jo. Të mbledhi mendjen, ka vakancë për mësues fizike apo për nëndrejtor. Nuk mund të justifikoj zgjedhjen se mua më duhet një mësues fizike, sepse është në shkelje. Nuk e di pse është bërë mod tani që ne marrim një që është në vazhdim ose s'ka certifikat, sepse kshu i pëlqen drejtorit. Përdesa ti i ke pikët e plota, që je i pari, do thotë që ti dhe në intervistën e strukturuar ke dalë shumë mirë. Atëherë pse intervista e strukturuar e të dytit që ka më mirë se intervista e të parit, janë thjesht teka dhe paregullsi ligjore të drejtorve që në shumicën e tyre nuk e kanë vetë certifikatën e shkollës së drejtorve. E kam. Ose kanë mbetur në provimet e certifikatës së drejtorve.